Shkopi i Bardhë është simboli personave të verbër. Sot kjo kategori qytetare feston ditën kur Shkopi i Bardhë u bë simbol zyrtar. Në qytetin e Kërqovës ka rreth 100 persona të verbër ose me shikim të dëmtuar, të cilët e festojnë këtë ditë çdo vit. Megjithatë, në këtë qytet ata kanë pasur një zyrë me kushte të papërshtatshme dhe që nga viti 2019 nuk e kanë më as atë. Jo, jo, zyra vjetër nuk ekziston përderisa prej 2019-s. Aprish, ma thjeshtë, i kemi bajt aktivitetet të kryqi kuq, e ndirë të kryqi të kuq. Edhe tash ku do të bani, ku do të vazhdojnë? Tash premtimet janë ke komune e vjetër, dhe që na jap zyrën kryetari i komunës. Premtimet i kemi. Kryetari i komunës Fatmir Dehari ka qëndruar pas këtij premtimi prej vitesh, duke siguruar se zyra për këtë kategori njerëzish është në proces rinovimi dhe do të dorëzohet së shpejti. Ju kam premtuar dhe organizatave qeveritare, ne jemi në renovime sipër të pjesëve tjera të objektit të komunës Kërqovës, në këtë rast objekti i vjetër është në renovime sipër, pastaj edhe pjesë të tjera në qytet, dje par dje kam pasur takim me Zotin Zendel, me kryetarin e shoqatës dhe në përfundim të renovimit të objektit të komunës së vjetër, zyra i pret. Duhet theksuar se kjo kategori personash përballen me mungesë kushtesh jo vetëm në nivel lokal, por edhe në atë shtetror. Ata janë të rrezikuar në rrugë dhe nuk kanë mbështetje të mjaftueshme për transport publik. Megjithse disponojnë disa libreza që u lejojnë të udhëtojnë. Shumica e kompanive të transportit nuk i marrin parasysh përveç njerës. Ka libreza ata shfrytëzojnë 6 herë në vit me gjithë shoqërisë. Ama në gjithë kompanitë nuk e marrin parasysh përveç Galjepit. Kemi reagesa, kemi bërë reagim në Ministrinë e Transport i Lidhjes, ata tash bëjnë verifikim se ka pas keq përdorime, se një person ka mërë 3 libreza, 4 libreza, ne ka shfrytzuar gjithë vitin. Edhe ndihma financiare mujore që këta persona marrin nga shteti është shumë e vogël, ndërsa edhe për kujdesit e tyre paguen me një shumë minimale. Për këta arsye, ata kërkojnë kushte më të mira si infrastrukturore ashtu edhe financiare. Për më tepër, mungon një treg pune i përshtatshëm për këtë kategori njerëzish, që do të mundëson të atyre të jenë të pavarur ekonomikisht.